Unë jam Florian Dedaj, jam 20 vjeçar. Sa për moment jam të bogati me dal. I frekuentoj shumë klubet të Prishtinës, kështu që dal pak, apo do këna mirë. Kjo është vlora, nuk mund të vesh me një fund, të përdor grim dhe të del në qytet duke si prostitut. Unë jam Birkeni, jam 19 vjeçar dhe studioj në City University të Londrës. Kjo është Genta, nuk mund të shkullohet, sepse ne paguajmë për studimet e vllaut të saj në Londër. Unë jam Sueli, kom hap një kompani temen, na zhvillon software për kompjuter, unë jam shefi. Kjo është Jeta, i kemi gjetur një burr shumë të mirë, ajo do të martohet, të krijojë familje dhe të jetojë e lumtur.